Falënderit. Do të përshëndes këtë iniciativë të mirë, iniciativë që jep një mundësi në rrethanat të sotshme të flasim për një ngjarje ose për një vend historikisht që ka qenë pjesë shqiptare. Të flasësh për Sanxhakun, të një i njohur, të na i njohur si Novi Pazari, është një ngjarje që tregon përmes luftrave, përmes betejeve, përmes njerëzve që kanë dhënë jetën për mbrojtjen e trojeve tona. Kosova, sa ka bërë për Sanxhakun, kanë qenë rrethana që s'ka mund të bëj as për vete, nuk ka mund të mbroja Sanxhakun. Në rrethanat e sotshme, Kosova ka mundësi të bëj më shumë për Sanxhakun, ka mundësi të nxjerrë edhe rezolut kuvendi Kosovës mbrojtën aty në njerëzve që kanë betë atje. Mirisht, janë shqiptarë po flasin sërbisht. Për neve është më rëndësi si Kosovë organet politike të shtetit të interesohen, kujdesen, të akthen vëmendjen nga Sanxhaku. Kemi qenë të lidhur, jemi të lidhur. Ne përmendim Çaban Pullushën, përmendim ato beteja, të gjitha janë pjesë e një kujtese të freskët, që njerëzit tanë kanë dhënë jetën atje. Ende kemi fotografit që i kujtojmë, i shohim për ditë, rrjetet sociale kanë dhënë mundësinë e komunikimit më të shpejtë, prandaj, kjo ngjarje e sotshme që kujtojmë, ky organizim i sotshëm, jep një kuptim edhe Sanxhakut edhe Kosovës. Prandaj, ata që kanë organizuar dhe organizojnë këtë tryezë për Sanxhakun dhe Kosova, që ka bërë për Sanxhakun, është rëndësishme të japim stimulim, të japim një vullnet, që ata të qëndrojnë, që ata të organizohen dhe ata të akthejnë identitetin e vetë atje. Sanxhaku ka qenë, është edhe me të pjesë e krenarisë sonë, pjesë e krenarisë të kombit shqiptarë. Faleminderit.